Në disa pyetje të shpejta, Kate, roli apo karakteri që ke patur gjithmonë ndër ta luash, është? Në kabaret apo në teatr? Për njërën dhe për tjetër, në teatr, specifikon. Për teatrin, Arturo Win, e kam shumë qef, nuk e di ndoshta bëhet, kurse Ramën, Edi Ramën, kam tentuar ta bëj në Portokalli, po besoj se për ari, deri diku, kështu që... Ky është objektivi. Objektivi. Te Rama, për shembull, një moment i Ramës, tani e kemi dhe të freskët nga fushata. Moment, nuk e di, po unë i afrohem. Që të oja një? Personalisht, Partia Socialiste e Shqipërisë ka arritur t'i tregoj, e kështu me radhë, se nuk dishtë të them. Jam duke e punuar. Okej, vokalisht njërë, edhe në gjesë, sigurisht pas e duhet plotësuar me pjesën e... Po, është mund lako ja mjeshtër, këshu që... Okej, kjo qënë ka për të zbuluar në vijim, brenda Portokalli.